Përshëndetje, e ardhur në Metal Detectors. Sot, siç edhe e shikoni, duam t'ju prezantojmë kërkuesin në metaleve, aparatin kërkues në metaleve, Garrett 200. Garrett 200 është një nga aparatet më të thjeshta në përdorim. Ka vetëm 3 butona te paneli i komandave. Butoni i parë është butoni i programeve. Ka 3 programe pune, dhe gjitha llojet e metaleve, bijut dhe monedha. Veçanërisht shumë specializuar të moneda, butoni sensitivitetit dhe butoni on-off, që ndeza për fik aparati. Dy të veçantat e këti aparati, i cili është shumë i thjesht për gjithë përdoruesit e ri, por shumë i pëlqyer edhe nga ata përdorues që kanë eksperiencë, është se bën ndarjen e metaleve qoftë në ekran, duke paraqitur identitetet e ndryshme me numra, por bën ndarjen edhe në mënyrë akustike. Do të thënë ka tjetër zhurmë për fluoridin, tjetër zhurmë për një metal tjetër, argjent apo nikel, tjetër zhurmë për ekulin. Gjithashtu, në ekran mund të paraqitet edhe thellësia. E veçanta është se ky aparat vjen te ju me çmimin ofertë prej 190 eurosh. Gjithashtu, aparati është i shoqëruar me 2 vite garanci. Për më tepër, ju ftojmë të vizitoni dyqanin tonë në Kosh, La Gjadit, rruga të Teli Sansuri. Jemi të pranishëm në të gjitha rrjetet sociale, Facebook, Instagram, në faqen tonë të webit. Faleminderit.